Të nderuar televizionist, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Express për ditën e sot. Me ajo që prej disa ditësh Radio Televizioni Shqiptar e kishte paralajmëruar, duket se ka ndodhur dhe pritet që të marrë edhe vulën finale në Kuvendin e Shqipërisë për një marrëveshje me Spalve. Për të diskutuar pikërisht jo vetëm marrëveshjen, por më tepër pasojat e saj në të gjithë situatën politike në vend, un kam të ftuar në studio sekretarin për çështjet performance zgjedhore në Partinë Demokratike, zotin Rezar Kthupi. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Faleminderit që pranove ftesën, po një marrëveshje s'ka asgjë të keqe në fakt. Absolutisht jo, absolutisht jo. Nëse flasim për parime parlamentare, marrëveshja është gjë më normale. Që do të marrë një shembull të freskët fare, para dy ditësh Kongresi Amerikan arriti një marrëveshje ndërmjet Republikanëve dhe Demokratëve për të financuar qeverinë. Që do, në jetën parlamentare të arrijen kompromise është aja. Do, nëse nuk ka kompromise, nuk ka zhvillim. Nuk mund të ketë ligjet njëanshme. Por, dhe këtu kthehemi ke një por. Nëse do të kthehemi në retrospektiv, në kur filloi aksioni opozitar? Aksioni opozitar filloi në një moment me një pretendim që opozita ishte shkelën disa të drejta kushtetuese. Që do të thotë, opozita kishte kërkuar ngritjen e 8 komisioneve hetimore, një drejtë kushtetuese që është e patjetërsueshme, që do të thotë, dhe në logjikën që kemi ne, e drejta e opozitës për të ngritur komisione hetimore sipas kushtetutës nuk mund të kushtëzohet. Ajo që ndodhi ishte që Partia Socialiste i kushtëzoi këto komisione lidhje me objektin e tyre, që do të thotë majoranca në pushtet nuk ishte dakord me mënyrën e formulimit të objektit të komisioneve. Dy palë të përgjegjshme, në momentin kur lind kjo kontradikt me Spalve, ulen dhe negocionin dhe gjen një kompromis, le të themi, për formulën se si krijohet komisioni. Do thoni ju nga 8 në 2? Këtu vim ke pjesa B. Gjatë kësaj kohës që opozita ishte në aksionin e saj opozitar, ndodhën dy gjëra. E para punës, majoranca pati një qasje konstante për refuzimin e ngritjes komisioneve hetimore, dhe e dyta ndërmori veprime konkrete në raport me ndryshimin e ligjit për komisionet hetimore. Dhe sot kemi në fuqi një ligj për komisionet hetimore që bën teknikisht të pamundur që komisioni zhvilloj punën e tij. Kur them teknikisht pamundur, çfarë do të thotë? Do të thotë që sot në një komision hetimor, ti nuk mund të thrasësh një dëshmitar nëse majoranca nuk është dakord. Ti nuk mund të thrasësh nuk mund të marrësh prova nëse majoranca nuk është dakord. Ti nuk mund të bësh një seancë hetimore me dyert të hapura nëse majoranca nuk është dakord. Pra ju thoni do ngrihen komisioni hetimore po sipas ligjit të ri. Kemi dy probleme me marrveshjen. E para punës marrveshja prezumon që të ngrihen 2 nga 8 komisione hetimore, që do të thotë kemi një tërheqje drastike të kësaj pjese të opozitës nga kërkesat e saj fillestare, që janë kërkesa kushtetuese dhe nuk mund të negociohen me Spalve. Ky është problemi. Problemi është një drejtë kushtetuese, po negociohet. Do të thotë fraksioni opozitar i cili i kërkoi këtë komision hetimore, sot po negocion të drejtën e tij kushtetuese për të ngritur këtë komision. Dhe nuk po negocion vetëm drejtën kushtetuese për të ngritur, po negocion dhe objektin e komisionit. Që do të thotë, nëse ajo që rrjedh nga mbledhja e sotme në kryesinë e kuvendit është që do të mblidhen zoti Bardhë dhe zonja Bushka për të dagurcuar për objektin, do të thotë që komisionin hetimor parlamentar që duhet ta ngrejë opozita e miraton njëkohësisht majoranca. Do të thotë majoranca bie dakordson me objektin. Që do të thotë majoranca sot e ka vënë këtë fraksionin në kushtet kur jo vetëm që do t'i japi aq komisione sa do majoranca, por do t'i kushtojë dhe objektin sipas. Majoranca thot për të rregulluar objektin sipas rregullores kuvendit. Po ky është pretendim që ishte qytetor vitit 2023. Don ky ishte pretendimi fillestar për rrëzimin e komisioneve. Që do të thotë, ky pretendim nuk ka ndryshuar, është opozita që po shkon kah majorancës për të pranuar. Po mirë, opozita ka më pak vota se majoranca. Po këtu kthehemi ke një pikë, e drejta kushtetuese nuk është çështje sasiore. Kushtetuta ngritjen e komisioneve hetimore kushzon vetëm me çështje numerike të qenit 28 deputet. Në momentin që janë 28 deputet, nuk ka më kushtzim tjetër. Ajo që po ndodh është po deformohet e drejta kushtetuese e opozitës për të ngritur komisionet hetimore në varësi të interesave të majorancës. Dhe përfundimi i këtyre komisioneve hetimore do të jetë nul. Çfarë refleksioni apo çfarë pasoje ka kjo diku tjetër tek reforma zgjedhore që ju e keni me shumë? Ti rikthehemi tani te çështja e reformës zgjedhore. Çfarë ndodh? Thot majoranca provoi kjo fraksioni i opozitës provoi të bënte një aksion opozitar në parlament duke hequr normalitetin e parlamentit, duke krijuar një situatë në cilën duhet gjetur një rrugë zgjidhje. Duhet gjetur një rrugë zgjidhje. Ti nuk mund të vazhdosh një aksion të pafund i cili nuk mund të prodhoj produkt. Dhe në këtë rast, produkti i nevojitet opozitës nuk i nevojitet majorancës. Majoranca sot që flasim, përveç një presionit lehtë ndërkombëtar, është absolutisht komode në miratimin e ligjeve pa debat. Të ky aksion opozitar 5 mujor çfarë prodhoi? Një pafundësi ligjesh miratuar pas një lloj debati publik. Buxhet, ligj për
investime strategjike, ligj për lojërat e fatit. Ndoshta prodhoi edhe një profilizim të këtij që ju e quani fraksion për karshi majorancës si partneri kryesor apo si interlokutori kryesor. Ktu do të kthehemi tani. Interlokutori kryesor nuk kupton që ti duhet të kesh kushtet barabarta loje dhe ti të ruash ato që janë drejta që ti njeh kushtetuta. Sot jemi në kushtet kur ky fraksion po cedon nga drejtat e tij kushtetuese për të marrë çfarë? Për të marrë një fitore në letër. Sepse përfundimi i kësaj marrëveshje do të jetë një fitore në letër, në cilin do të trumbetohet më të madhe që u ngritën dy komisionet tymore, por cilat në produktin e tyre nuk do të ofrojnë asgjë. Në të vërtetë, dyshimi që krijohet në këtë moment është një tjetër. Është që kjo që ndodh sot në lidhje me komisionet tymore është një fasadë. Është një fasadë që krijohet për atë që është produkti i vërtetë i marrëveshjes. Nëse do të ktheheni në kohë, do të themi që në 15 nëntor ditë 2023, Partia Demokratike depozitoi në Kuvendin e Republikës Shqipërisë të gjitha propozimet e saj në lidhje me ndryshimin e kodit zgjedhor. Dhe ishin propozimet që kishin listat e hapura, sistemin e votimit në zonat zgjedhore, numrim votimi elektronik dhe votën e diasporës. Kto ishin katër pikat kardinale, cilave i bashkëlidhen dhe një mori ndryshime shtira që kanë teknikalitete dhe që reflektojnë ato që janë rekomandimet e OSBE Odirit. Gjatë kësaj periudhe, nga 15 nëntori, kur ne kemi, le themi, kemi njoftuar publikisht dhe para kësaj date, po në këtë datë i kemi depozituar ligjërisht në kuvend. Para kësaj date dhe pas kësaj date, nga të dy ose nga të gjithë aktorët politik brenda parlamentit, hiq me pak ndryshime zotin Shehi, zotin Idrizi që kanë dhënë qëndrime publike, nuk keni një qëndrim publik as nga grupimi i rithemelimit dhe as nga majorancë. Përkundër, qëndrimi publik i majorancës ka qenë citoj zotin Rama, i cili thotë që nëse nuk do të gjejmë një kompromis, një konsensus në komisionin e reformës zgjedhore, do të ndjekim procedurën e rregullt parlamentar ose ne mund të shkojmë në zgjedhje me këtë kod zgjedhor. Se kodi në vetvete s'ka asgjë të keqe. Jo, kodi ka probleme, nuk ka asgjë të keqe. Kemi dy rekomandimet ose bëj Odiri. Jo, po s'është vetëm kjo. Rekomandimet ose bëj Odiri. Dhe kushtetuesia. Kemi dy vendime gjykatës kushtetuese. Jemi kushtet sot që flasim. 2 apo 3? 2. I treti është komplementar, po dy janë çështje themelore që adresojnë vendimin e gjykatës kushtetuese. Sot që flasim, Parlamenti i Republikës Shqipërisë është në shkeljet një vendimi të gjykatës kushtetuese. Vendimi 38 vitit 2022, vendimi i cili detyronte parlamentin që deri brenda datës 9 janar 2024 ti kishte draftuar dhe miratuar ndryshime ligjore. Donë ky parlament sot është në shkelje një vendimi që lidhet me votën e migrantëve. Lidhet me votën e migrantëve. Po është ajo çështja e Hersit. Është ajo ç'është herëse, pa ajo nuk kishte afat ligjor. Flasim për një afat ligjor që kuvendi kishte detyrim ta plotësonte. Ajo që do të ndodhë, do unë këtu mendoj që ky është në të vërtetë, kjo është në të vërtetë marrëveshja ndërmjet palëve. Nuk është kjo për komisionin ditimor. Marrëveshja ndërmjet palëve është për të dështuar reformën zgjedhore. Dhe nga sa del nga diskutimet sot në mbledhjen e konferencës kryetare, rezulton që ka një tentativë për të ngritur një nën komision parlamentar për reformën zgjedhore. Tentativ jo, po është vetëm zgjidhje. Jo, nuk është vetëm zgjidhje. Nëse në deri 21 mars nuk e ke mbyllur dhe nuk e ke zgjedhur afatin, atëherë çfarë të gjën? Ka kohë mjaftueshëm për të arritur një kompromis në raport me kodin zgjedhor. Ato që janë propozimet opozitës, nga majoranca sot që flasim nuk kemi asnjë propozim vetër në raport me reformën zgjedhor. Kjo është shumë egoiste, domethënë prano propozimet e mia, thonë ju. Jo, ne nuk kemi thënë këto. Ne kemi thënë gjithmonë që këto janë propozimet tona. Po. Jo domosdoshmërisht këto propozime duhet miratohen në blok. Por këto propozime duhet të nështrohen diskutimit. Ama jo domosdoshmërisht, po sumiratuan këto propozime, dështon reforma. Jo, por nëse nuk ka propozime tjera, për çfarë do diskutojmë? Se që ne të dy të negociojmë, duhet që unë të kem një qëndrim dhe ti të kesh një qëndrim. Kush është qëndrimi i majorancës në raport me reformën zgjedhore? Kush është qëndrimi i majorancës në raport me zgjedhjen? Shumica e ka bërë të ditur që shkon në zgjedhje edhe me këtë kod. Jo, kjo është zgjidhje alternative. Shkoj në zgjedhje edhe me këtë kod. Por ndërkohë duhet të ketë një propozim konkret në raport me çfarë pretendon ajo që do të ndryshojë. Nuk ka. Sistemi nuk ka pse ndryshon. Për sa kohë ky është qëndrim për listat e hapura. Kush është qëndrimi sot i majorancës? Nuk ka një qëndrim. Nuk ka një qëndrim publik. Ore, majoranca mund të vitë thot, jo, thot, unë nuk jam dakord që listat janë krejtësisht hapura, duhet që listat janë pjesërisht hapura. Dhe këtu lind mundësia për të diskutuar për gjithë kompromisin. Qofse ti nuk ke një qëndrim, dhe unë kam një qëndrim, për çfarë do të bëjmë kompromis? Po mirë, a e ka vënë 2025-ën si afat për ti për ta plotësuar paktën Partia Socialiste të jetë me listat hapura për këtë? Jo, se keni këtë, nuk ka një afat tillë. Partia Socialiste sot që flasim është shumë e lumtur që shkojnë në zgjedhje me listat e mbyllura. Pse duhet të japi Edi Rama pushtetin që ai gëzon brenda Partisë Socialiste në caktimin e deputetëve? Pse duhet ta falë?
Po ai do të caktoj prap. Po se kush pa, e cakton, jo, e cakton populli se kush po, si renditen. Po ka. Ama listën ai po, jo, e bën prap. Po se kush del deputet nuk e cakton më Rama. Jo, patjetër, po listën se kush do garoj. Absolutisht po. Zgjidhëm tu vjen. Po zgjidhëm, si nuk zgjidhëm, në një listë me 14 deputet, në cilën tyn 5, zgjedh dot ti se kush nga 5 do dalë deputet? Nuk e zgjedh dot. Sepse vota preferenciale ajo që bën diferencën. Shumë nuk e di nëse jeni kapu shumë te kjo po. Noli, nuk është zgjidhja perfekte. Është një hap përpara. Të nësjedhim një produkt më të mirë. Të në fund ditës, sot kemi një parlament cilin të gjithë deputetët i emëron kryetari partisë. Dhe me përjashtim 3 apo 4 vetëve, gjithë tjerët i ka emëruar kryetari partisë që në momentin që ka hartuar listën. Pikërisht pra. Po, në një parlament të zgjidhur me listë preferenciale, të paktën një pjesë e tyre nuk do të jenë më të emëruar drejt për drejt nga kryetari. Do të jenë të emëruar nga kryetari, po do të jenë dhe për meritat e veta. Po ju marr një shembull që më vjen ndërmend tashmë Fatmir Xhafaj, për shkakun që ishte jashtë. 4 vete janë gjithsej në gjithë Republikën e Shqipërisë. 4. Po kjo nuk do të thotë se këta që po janë vetëm 4 edhe thyen Hersin janë kundër kryetarit. Nuk po të them, jo. Atëherë se nuk është ekstremi tjetër, nuk tham që janë kundër kryetarit, janë pak më të pavarur. Zoti Xhafa sot është nuk është më krejtësisht i varur nga qendrimi politik i Partisë Socialiste. Ka dhe qendrime të veta të pavarura. Dhe në më shumë se një rast ka dëshmuar që është në gjendje të mbajë qendrime në kundërshtim dhe me frymën e grupit parlamentar. Po ta krahasoj për shembull me zotin Braçe, ka më shumë të pavarur zoti Braçe që ishte pjesë absolutisht po, mo, por ndërkohë e njëjta gjë vlen edhe për zotin Xhafaj. Çështja nuk është tu, çështja është që dhe po të merret vetë zotë vendimin gjykatës kushtetuese dhe kushtetutan vetvete, po të merret zotë kushtetuta dhe pastaj dhe interpretimi që bën gjykata kushtetuese, vota parapëlqyese është një drejt kushtetuese dhe nuk mund kufizohet. Ajo që ndodh sot është që ne shkojmë në Komisionin e Reformës Zgjedhore, ne kemi paraqitur propozime, kanë ardhur gjithë faktorët publik dhe kanë paraqitur propozimet e tyre dhe qëndrimet e tyre publike me të gjithë shoqatat, të gjithë organizmat shtetëror dhe nuk kemi një qëndrim nga këto të dy që pretendojnë që janë aktorët politikë. Pikërisht të ndalemi tek ata dy, se ju thoni vetëm socialistët, po edhe kjo pala tjetër në themelimit nuk ka. Njëta gjë. Por janë 12, janë gati 120 deputet. Por kush është çfarë bën së bashku? Absolutisht, nuk kam asnjë kundërshtim. Po ata vendosin. Po absolutisht. Por do të vendosin kundërshtim me vullnetin e qytetarëve tyre. Sondazhet e fundit thonë që 70% e qytetarëve shqiptar mbështesin listat e hapura. Çfarë do të bëjnë deputetët? Do të mbajnë interesin e partive apo tyrin personal apo do të shkojnë kah interesi i qytetarëve? Se kjo është pyetja e vërtetë. Nëse ne kemi një sondazh i cili na thotë që 70% e qytetarëve shqiptar janë pro listave të hapura, do të thotë që shoqëria në vetvete ka një tendencë për të hapur listat. Dhe në këtë rast, grupimet politike brenda parlamentit po shkojnë në drejtim të kundërt me atë që është vullneti i qytetarëve, që duhet të ishte le të themi produkti ose qëndrimi i tyre në raport me qytetarët. Kjo është ajo që po ndodh. Dhe ajo që do të ndodhë në realitet, më lërë të të bëjë një parashikim, është që gjasat janë dhe si që kurse po duke, që Komisioni i Reformës Zgjedhore nuk do dali dot me një produkt konsensual, sepse nuk do të ketë një gjë për të arritur konsensusin. Që të arrim konsensusin e do të diskutojmë për votën e diasporës, por pasi socialistët sot nuk ka qëndrim për votën e diasporës, sikur se nuk e ka dhe rithemelimi i qëndrimit për votën e diasporës. Dhe nuk mund të ketë konsensus pa produkt. Që tu ulemi të negocojmë dhe të kemi një konsensus, duhet të kemi që të dy të kemi nga një sofletë në dorë. Nëse un kam një letër dhe ti s'ke asgjë, nuk do arrim dot një konsensus. Gjykata sapo ka rrëzuar edhe kërkesën për heqjen e masës arrestit ndaj Berishës dhe Lëndritit. Gjykata thjesht për të informuar publikun. E princip, nuk është asgjë e re. Nuk është asgjë e re, thonë, si veçanërisht masa ndaj zotit Berisha. Është derivat procedural i vendimit ti për të mos respektuar masën e parë të sigurimit. Nuk ka gjykatë që mund ta rrezonte. Që të kthehemi ke ndjes për ndërprerje. Absolutisht. Se ju ndërpres dhe fillin e mendimit dhe është problematike. Që të kthehemi ke logjika e gjës. Të dyja palët, të dy këto grupime që sot po arrin të marrveshen, le të themi që nuk kanë një qëndrim publik në raport me listat e hapura. Nuk kanë një qëndrim publik në raport me votimin dhe numërimin elektronik dhe nuk kanë një qëndrim publik në raport me votën e diasporës. Çfarë ndodh? Në njëra palë deklaron, dhe në këtë rast për i referon zotit Bardhi, deklaron që i kanë draftet e tyre me propozimet e tyre, kanë kohë që i kanë, nuk i bëjmë publike, dhe ne sot, ose nesër, do të përbalim një situatë, sepse nëse do të kishin qënë në të njëtë në linjë me le të themi propozimet e Partisë Demokratike, ne nuk themi që do të jenë detyrimisht tërsisht në të njëtë në linjë, po në logjikën, logjikën thelpsore mund të kishin qënë në të njëtë në linjë. Do, jemi për listat e hapura, po, hajde diskutojmë sa të hapura, si të hapura, si. Do më thënë, fakti që se kanë thënë, nuk e rëzon detyrimisht që si janë, pro? Jo, tu këthemi ke thelbi gjës. Nëse ti bën një marveshje,
Një marrëveshje bëhet mbi parime publike. Që do të thotë, hajde diskutojmë publikisht. Qytetarin marrëveshjet parlamentare nuk janë detyrimisht nën kulisa. Mund të jenë marrëveshje që bëhen publikisht. Unë dhe Nol, jemi të dy në parlament, ulim dhe diskutojmë publikisht, qëndrimi më shky, qëndrimi jo do shtaj, gjejmë të mesmen ose kompromisin dhe vazhdojmë me kompromisin. Ky do të ishte. Nëse ne dy nuk kemi një produkt publik, si do shkojmë drejt reformës zgjedhore? Do ulen këto zotrit nesër në komision, në komisionin parlamentar. Për çfarë do diskutojmë? Kush është draftet e zotit Bardhi, që zoti Bardhi ka gati? Që nuk janë publike. Që do të thotë që mund të arrihet një marrëveshje për cilën publiku nuk është djeni dhe nuk mund ta kontestoj. Po, më... Që do të thotë si do ta kontestoj një vendim parlamentit të publiku? Se mund ta kontestoj publikisht, Manoli, se nuk është kontestimi, nuk është detyrimisht. Se ajo në seancë do shkoj, do votohet seancë me detyrim. Po absolutisht, po nëse ti e din se çfarë produkti po shkon. Kaq konspiracion, nuk besoj se do ketë. Jo, më nuk është konspiracion, e keni thjesht fare, më ta them unë sot se çfarë do të ndodhë. Sot. Se unë kujtoj komisionet e reformës zgjedhore që në kohët Elmas Sherifit, për shembull, që negociohej dhe pastaj vihej një produkt që voton dhe... Po. Dhe produkti që do të vijë nga kjo marrëveshje e sot me raport me reformën zgjedhore do të jetë ky. Do të pamundsohet vota diasporës. Nuk do ta bëjnë të mundur votën e diasporës. Do ta shtyjnë shqyrtimin apo draftimin e ligjit në një kohë të tillë që bëhet praktikisht e pamundur implementimi dhe nëse e miratojnë si draft. Keni parasysh një gjë? Po miratojnë diçka tjetër. Po don kohë për të implementuar. Vota e diasporës është një element i cili don më shumë kohë se sa vota normale, sepse don regjistra, don lista zgjedhësish, don njoftime, don regjistrime, është shumë komplekse. Që ti jemi sinqert me veten, të paktën edhe për kohën që kanë mbetur zor se bëhet. Është më së mjaftueshme. Nëse mbyllet komisioni i reformës zgjedhore me një produkt brenda marsit, jemi në kohën perfekte për të filluar implementimin. Është perfekte koha. Nuk mungon asgjë. Jemi një vit përpara dhe jemi brenda të gjitha fatet e diasporës. Të... Jo, nuk ka lidhje me vullnetin e diasporës. Dgjoni, e drejta e diasporës për të votuar është një drejt kushtetuese. Nuk e mohon dot askujt, duhet t'ia mundësosh. Dhe vendimi i gjykatës kushtetuese thot pikërisht këtë, që e drejta kushtetuese e votës lidhet me shtetësinë, kushto që shteti shqiptar pavarësisht vendit ku ndodhet, ka të drejtën të votojë. Ajo që duhet të bëjë parlamenti shqiptar është të mundësoj votën e tyre atje ku janë, sepse dhe ato sot kanë drejt vote, po duhet të vinë në Shqipëri për të votuar. Diferenca është që duhet të mundësohet vota në vendin e tyre të ambasadave, siç e kanë vendet e tjera. To janë pjesë e propozimeve teknike. Por që të implementohet duhet një afat kohor. Dhe çështja e shtyrjes në kohë të miratimit të votës diasporës do të sjellë pamundësinë praktike ose do të sjellë një votë me shumë probleme. Në kini parasysh që dy palët që mone po diskutoj për marrëveshje, njëra palë thret palën tjetër regjim. Dhe thotë kryetari i atij grupimi thotë se ne nuk shkojmë në zgjedhje me Edi Ramën. Ndërkohë, mund t'i mundsojnë Edi Ramës të rregullojë sistemin zgjedhor. E dyta, do të pamundsojnë listat e hapura, do t'i mbyllin listat përsëri. Në një formë apo një tjetër, por nuk do të jenë listat e hapura në atë mas që është e nevojshme që të hapen në Shqipëri. Po se që të jenë aq të hapura, sa thoni ju, duhet të ketë primare, se është kjo është çështje e brendshme partive politike. Primaret nuk mund bëhen për kandidatë për deputet. Primaret bëhen vetëm për kandidatë për kryeminist. Të jemi korrekt. Nuk ka primare. Po mëse kemi CDU në Gjermani që bën primare me deputet. Po është vetëm CDU, vetëm CDU në Gjermani. Po është një rast. Po jo nuk ka. Po nuk. Po një rast. Që ti kemi të hapur me lista të hapur në qoftë se do. Po është një rast. Në të gjithë. Tash ato di unë, nuk di të tjera. Po mëse nuk ka se e di unë pak më thelluar studimin dhe nuk është që është metoda e aplikuar. Dhe aplikoi zotëria primare dhe pe kush është produkti. A e është tjetë, ato janë primare alla shqiptare. A, po sepse ky është problemi, më dëgjoj një sekundë. Do të pamundsojnë listat e hapura dhe do të pamundsojnë atë që për ne gjykojmë që është e rëndësishme votimin dhe numërimin elektronik. Do të ngelet sistemi në gjendjen në cilën është. Dhe ky është një sistem që sot i prodhon Partisë Socialiste 5 dhe 7 mandate të pa merituara. Pse? Partia Socialiste në vizit... Se, e gjë shpesh të lugarin, po nuk... Më lërë të ta shpikur. Partia Socialiste në vitin 2021 ka marrë 28.6% të votave. Të thotë ka marrë më pak se 50% të votave të shqiptarve. Dhe për shkak të ndarjes teritoriale që ka sistemi sot, prodhon 74 mandate, 52% mandateve. Është një raport i zhdrejt në mjetë përfajsimit që ti merë me votë populore dhe përfajsimit që ti gëzon parlament. Ju jeni vedishëm që këtë ligjë se ka bërë Partia Socialiste, të pak të në sistemi jo, në gjitha... Jo, ju është një ligjë miratuar në vidin 2008 në marveshën Rama Berisha. Dhe sot kemi të njëti... Me Berishën kryeministër, a? Absolutisht, nuk ndryshon në gjë kjo. Berisha në atë kohë e bëri se se mendon të që të fuqizon të vetën si kryeministër dhe do të ishte i pa hiqëshëm si kryeministër, e bëri për interesat ti, Rama e vazhdon për interesat ti. Aktorët janë të njëjtë.
Se kjo marrveshje e detyroi Berishën që të bënte koalicion 2009 me LSI-n, absolutisht. Me ato 4 mandate të arta. Ishte koalicion pazgjedhor, që të jemi korrekt. Një koalicion pazgjedhor. Absolutisht, absolutisht. Por problemi është që kemi në harkun kohor të 15 vjetëve të njëjtit aktor. Është po prapë Rama dhe Berisha, pavarësisht se na shitet sigurisht zoti Bardhi, zoti Çurçi që negocojnë. Prapë tyre është. Ne kemi vendet Bashkimit Evropian nga ne ku ne duam të shkojmë dhe i marrim shumë, për shembull që kanë 25 vjet Viktor Orban që absolutisht nuk kam. Është një aktor, është ka aktor tjerë. Po, por asnjëra nga palët nuk thotë që pala tjetër mi voti zgjedhjet. Sepse pala që po negocion sot është ajo palë që në 14 maj tha na u vodhën zgjedhjet, krimi, thonë dhe ti po negocion me një palë që deformon zgjedhjet. E di si duket sikur ju jeni pak xhelos që nuk ka negocuar me ju. Absolutisht. Dgjoj. Në fund është edhe çështje votash, çështje forcë, se ju keni 10 ata kanë 47. Nuk ka. Ti marr kështu. Nuk më shqetëson fare. Noni, nuk është çështje xhelozie, nuk ka asgjë për të qenë xhelos. Ne kemi depozituar një produkt. Produkti jonë është produkt publik, e kemi publikuar sa më shumë të ishte e mundur që njerëzit ta kenë qartë për çfarë ne shkojmë dhe çfarë mbrojmë në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Është një produkt që në fund ditës na cënon dhe neve. Drejt për drejt cënon pushtetin e kryetarit të partisë brenda partisë. E cënon. Në çfarë raporti mund të diskutojmë pafund bashkë, por e cënon, në thelb e cënon. Dhe megjithatë i kemi qëndruar këtij produkti, është interes qytetarëve, po është interes qytetarëve. Edhe ne na intereson personalisht ose individualisht na intereson ky sistem zgjedhor. Do kishim një numër deputetësh, po e dinim para prakish kush do ishte deputet. S'kishim se të lodhnim kokën. Kush të mirë me listën e hapur, nuk e dim. Kështu që po shkojmë me një ofertë ose që ta kuptoj më mirë këtë punë e listave të hapura, pse kaq shumë të listave të hapura, se do e mirë kuptoja nëse do thonit me një zonë zgjedhore, me korrekt, me sistem. Po të listat e hapura, të ta marrë si shembull. Ta japu një shembull se kuptoj unë, një trajner që hedh 11 lojtarë në fush. Njëri mund të jetë më i mirë, tjetri mund të jetë më i keq. Njëri mund të jap më shumë, tjetri bën gola, tjetri mbron. Po askush nuk niset që dëmtoj skuadrën e tij apo trajnerin e tij. Një. Tash i më lër të bëjun analizën e kundër. Do të po të marr rastin është shembulli po të marr Qarku Durrës. Meqense jam brenda Qarku Durrës dhe them që e njoh mirë. Qarku Durrës sot çdo secila nga partitë që kandidon zgjedhje propozon 14 kandidat për deputet. Standardi i zgjedhjeve PD-PS në Durrës është 6-8 ose 7-7. Kjo është diferenca. O 6-8 o 7-7. Do thënë, ose të dy partitë të mdhaje, koalicionet të mdhaje marrin nga 7 deputet, ose njëri merr 8 dhe merr 6. 2021 unda Partia Socialiste mori 8 deputet, Partia Demokratike mori 6. Që do të thotë, Partia Demokratike din a priori që në atë çark do të marrë 5 deputet sigurt. I vetmi deputet që rrezikohet është deputeti i 6 ose i 7. Të dy këta deputet janë ata që luftojnë për të bërë deputet. Deputeti nga i 7 e mbrapa nuk lufton fare, dhe ti e mbush listën me personalitete që s'kan asnjë lloj interesi. S'të prodhojnë asgjë. Dhe të prodhon atë parlamentin 2020-s. Sepse ato ishin deputetet e fundit listave që nuk mendoi kurrë që do bëheshin deputet. Produkti i zotit Basha për ertë vërtetës. Po, dhe i vetëm zotit Basha. Ata tjerë që ishin aty me zotin Basha nuk kanë asnjë lloj peshe. Tani, se jo edhe për shkak të tërheqjes dhe djegjes mandateve, po edhe për mbushjes se si u mbush lista, po, se... po. Dhe asnjëri nga ata që janë sot që diskutojnë dhe thonë me të madhe këtë nuk ka fajin të gjë në fakt. Dhe është ky është një nga ato vendimet unanime të partisë. Ne mbyllim se jemi në 120 sekondë të fundit me Durrësin. Okej. Okay. Çështja është e tillë. 7 deputetët e fundit listës, 7 kandidatët e fundit listës nuk kanë asnjë shanse për të bërë deputet. Zero. Zero shanse. Me listë hapur kanë gjitha shanset që të hynë dhe të bëjnë deputet. Kjo nuk ju sjell të tetin. Jo, absolutisht, por të përmirëson cilësinë e listës, sjell njerëz që shkojnë dhe lidhen me votën. E bën listën top. Dhe e dyta. Me 14. Dhe e dyta që është më rëndësishme, po pse do shkojnë të kandidojë 14 në Durrës kur nuk kam asnjë mundësi për të fituar? Sepse në politikë hyet edhe për të humbur. Jo, po mund të hyj për të humbur kur është 28, po jo një personalitet që të prodhon vota. Se tash ka dhe një diferencë, një njeri që të prodhon vota nuk mund të pranojë kandidojë. Po çfarë do votat i merr votat dhe po çfarë do bëj? Do kandidojë 14 në listë. Po ja shton partisë, po. Po si më ndonjë po partia nuk është nëna ime, unë kam ego personale. E kam fjalën që nuk është lista e hapur e zgjidhur. Jo, jo, lista e hapur bën dhe një gjë tjetër që lidh nolin, votuesin me rezin kandidatit. Kjo po. Sepse rezi është i detyruar shkojtë ja kërkoj votën nolit personalisht, jo të presi që nolit votoj partinë. Është thelpsore. Është gjithmonë kënaqësi duke qenë në studio. Kënaqësi edhe për mua. Ishte Rezark Thupi, sekretari për çështjet zgjedhore i reformës zgjedhore në Partinë Demokratike, ishte ekspres dhe për ditën e sotme, ju takim nesër në 100 orë, bashkë me Rutakofshin.